Do të vijojmë të mbetemi tek vizita e presidentit amerikan Joe Biden në Berlin, por jo vetëm, do të ndalemi po ashtu edhe tek zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, si edhe tek një tur që do të ndërmarrë kryeministri i vendit tonë për të takuar me shqiptarët të cilët ndodhen atje. Për të diskutuar mbi këtë tematikë, do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë kolegun dhe autorin e emisionit Focus, Robert Papa. Ju përshëndes, zoti Papa, kënaqësi t'ju kemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Gjithashtu. Si fillim, dua një koment për vizitën e cilësuar si e fundit në Europë për para dorëzimit të detyrës nga presidenti amerikan Joe Biden, ku po ashtu është nderuar edhe me titullin më të lartë të këtij shteti nga homologu i tij gjerman. Është diçka ceremoniale. Biden e meriton të nderohet nga Gjermania, edhe pse si president nuk ka pasur sukses, pati probleme shëndetësore, probleme mendore. Është një miku madh i çështjes shqiptare. Unë disa herë kam pasur mundësinë për mes aksesit Di Guardi dhe ta intervistoj, ka bërë shumë për Kosovë, është person që njihet për forcën e NATO-s, një senator, por që fatkeqësisht finishi në presidencë në fund nuk ishte ai që meritonte ky personalitet që ka me dekada në senat dhe ka qenë kryetar i marrëdhënieve me jashtë, natyrisht cilësohet jo thjesht miku i gjermanëve, por i gjithë europianëve. Mendimi im është se më tepër takimi e zbritja e Bidenit atje është për të sqaruar ku qëndron aktualisht politika amerikane dhe për të garantuar që edhe në qoftë se Trump zgjidhet president, asgjë nuk do të ndodhë me marrëdhëniet me aliatët kryesor, edhe pse disa herë më parë Trump ka thënë që do të largohet nga NATO, por gjatë këtë fushate nuk e thotë më. A mund të jap një garanci të tillë Biden edhe nëse presidenca fitohet nga Trump, duke pasur parasysh qëndrimet dhe deklaratat e tij? Pa diskutim, sepse Trump edhe nëse fiton, është Senati, është Kongresi, dhe sistemi amerikan qëndron. Trump ishte 4 vjet, nuk e dëmtoi dot aleancën, nuk besoj se do ta bëj nëse ai fiton. Dua që të ndalemi tani tek zgjedhjet, duket se kanë hyrë në atë fazën e hetshme në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sot do të jenë në Michigan të dy kandidatë, si zonja Harris po ashtu edhe Donald Trump. Si pritet takimi me elektoratin atje dhe çfarë shkruajnë konkretisht mediat amerikane? Gara është ngushtë, por nëse shikojmë pollet, Kamala Harris është 2 ose 3% më shumë, por në qoftë se bëjmë një krahasim me dy zgjedhjet e fundit, pikërisht personi që është mbrapa ka edhe 5% votave të fshehura, pra aktualisht Trump duhet të fitojë në qoftë se zgjedhjet bëhen sot. Wisconsin dhe Michigani janë jetësore, si dhe Pennsylvania. Pa marrë në qoftë se Harris merr Michigan, Wisconsin dhe Pennsylvania, çdo gjë është e mbyllur. Në Michigan e kam thënë që kanë do të ketë ndikim edhe vota e vogël e shqiptarë amerikanëve, sepse në kohën e një herën e fundit me 100 sa mijë vota, por një zgjedhje më parë është ndarë me 15 mijë vota. Pra votat duket që janë të dëshpëruar të dyja fushatat, Trump, gjithashtu edhe Kamala Harris, dhe kjo të bën që atë që thatë ju ka një ankth, rreth 66% amerikanëve kanë ankth, sepse reklamat e bëra, propaganda e tillë që ka Kamala Harris, e cila ishte në një intervistë me Fox News, intervista zgjati 29 minuta. Po, që do mund ta diskutojmë më pas, nëse është e mundur. Po. Dhe ajo e portretizon si fashist, si për shfundi botës, në fakt nuk është. Dhe presin, ankthi është tek amerikanët, por mua më vjen keq se vendet më pas, New Yorku ku jam unë, nuk kemi asnjë vlerë se dihet që New Yorku shkon blu ose Texas i shkon i kuq. Pra, sistemi elektoral në Amerikë gjithmonë bën që miliona, miliona dolar do hitën Wisconsin, Pennsylvania dhe Michigan. Ata janë atje. Trump ka gjasa që mund zhvilloj dhe një takim me shqiptarët, nuk e di do të realizohet kjo apo jo, dhe në fund do të bëjë një finale të madhe në Madison Square Garden, këtu në New York, por ka një trik që demokratët, sepse ti do të blesh ticket online për të shkuar atje, janë shumë të organizuar. Patronazhistët e tuaj që na zgjedh këtu me demokratët i kanë thënë pasuesit të tyre, regjistroni, blini biletat, mos shkoni në stadion, në sallën e Trump. Le të shikojmë.
Ka dhe diçka tjetër, zoti Papa, ne vazhdimisht kemi diskutuar për një pranim më të lartë të Harris se sa Trump, duke lidur ndoshta edhe me moshën e tyre, por duket sikur ditët e fundit ka ndryshuar pak sa kjo. Kemi parë që Trump ka qenë mos e i pranishëm pran elektoratit, ndoshta edhe me ironin nga ana tjetër, ndoshta duke nxitur edhe të qeshura. Kemi parë një anë tjetër të Trump të shpalosur gjatë ditëve të fundit. Trump është energjik. Ka probleme, 78-79 vjeçar, por që është energjik, është energjik. Nuk ke, dhe më thënë, një shkushtuar kësaj fushate, e bën me dashuri. Është njëri që vjen nga argëtimi televiziv, kur del nga skripti flet që dëmton vetën. Kamala Harris vazhdon tjetë, nuk e ka nivelin e zotit Trump në fushat, por është shumë e disiplinuar. Trump nuk është. Ajo nuk del nga kornizat e këshilltarëve të saj, të cilët mendojnë se janë në rrugë drejt. Por dhe mund të kenë gabim, sepse në një takim që ka pasur Obama dhe Bideni, kanë lexuar se që kanë thënë me njëri tjetërin dhe Bideni ka thënë presidentit Obama, ajo nuk është aq e fortë sa unë, ketë drejt, i thot Obama. Partia Demokrate ka organizim shumë herë më të mirë se Republikanët, por kandidatën e kanë më të dobët. Por qëndruar tek kandidatja, konkretisht tek Kamala Harris dhe tek intervista të cilën ju nisni të përmendit pak më parë, intervista dhënë për Fox News, si është analizuar ajo në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Vetë Trump e ka ironizuar në fakt si intervist duke thënë që nuk u është përgjigjur pyetjeve kryesore ose nuk ka mundur dot të shpjegoj se si do të jetë leadershipi që ajo do të ofrojë ndryshe nga i Joe Biden, meqense e vuri theksin tek presidenca e saj që nuk do të jetë një vazhdimësi aktuales. Intervistë zgënjyeshe. Ishte një spektakël frustrues. Unë kam në fokus të kam trajtuar këtë. Po. Do të ishte intervista 25 minuta. Do të fillonte në orën 17:00 dhe do të transmetojnë 18:00. Ajo shkoi me vonesë 15 minuta me qëllim për treguar që unë jam në kontrol. Strategjia e Kamala Harris ishte nuk do të përgjigjem asnjë nga pyetjet e gazetarit Breyer. Strategjia e gazetarit ishte se si të nxirrte ndonjë gjë. Bëri vetëm 10 pyetje, gazetari foli 12 minuta, Kamala Harris 17. Dhe në këto 17 minuta, 8.5 minuta ajo ka akuzuar dhe ka sharë vetëm presidentin Trump. Nuk pati asnjë pyetje për zotin Trump. Çfarë duhet bënte Breyer ndryshe? Dihet që ti nuk e detyron dot do të jesh respektueshëm që nuk të përgjigjet. Por shumë kur mund të kthej nga kamera dhe të thoshte, zotërinë, shikoni, kjo nuk do të përgjigjet. Zonja mund të bëjë një pyetje tjetër, pra mos i jep të hapësirë ta kthente në propagandë. Nuk ju përgjigj asnjë pyetje. Edhe atë me Bidenin nuk tha a do të bësh ndonjë gjë ndryshe, por tha që unë administrata ime do të jetë ndryshe sepse jam person tjetër. Kjo dihet. Si nuk do të bësh asgjë ndryshe? Do të bësh të njëjtat gjëra si në Afganistan, do lësh kufirin e gortë hapur, do lësh inflacionin. Por ajo ishte në pozicion të vështirë dhe gazetari Fox News donte ta shtonte, ta zgjaste intervistën për këshilltarët, siç tha ai vetë, i ka ndërhyrë që ta përfundonte. Ka bërë një gabim me insertet. E pranoi sot kur Trump sipas saj tha që janë armiqt brenda vendit që duhet të luftuar, ai Trump e ka pas më shumë për njerëzit brenda Partisë Republikane, njerëz të Nikki Haley. Një gabim që mund t'i kushtoj, por unë nuk mendoj se Kamala Harris i shtoi ndonjë vot nga intervista. Sfidoi, po. Fox News është kanal 95% konservator. Por gazetari nuk është nga ata top ganët, është gazetar që nuk shfaqet për opinione, po? Është serioz, madje ka vënë vështirësi dhe Trump. Nuk them se realizoi. Për mua, pronarit Murdoch treguan se ata nuk e duan zotin Trump dhe i dhanë hapësirë zonjës Harris. Kanë kërkuar dhe një debat në 24 tetor, Trump e ka refuzuar dhe mbas intervistës Trump ishte i nevrikosur. Fox News ta ka marrë një drejtim paditur, unë nuk do dalë më kurrë në Fox News dhe preferon të Newsmax. Trump është i zgjuar me ndihmohet shumë nga Elon Musk dhe është interesante për ta parë bazë do të ketë ndikim realisht Musk i cili po merr pjesë aktive në fushat, ka dhënë 75 milion dollar, ndërkohë për Kamala Harris është Kuban, një tjetër miliarder, por që nuk e ka forcën e Elon Muskut. Mund ta ndihmoj apo mund ta dëmtoj. Nuk e dim, Trump është i vetë njëri që e ka lejuar të marrë këtë rol, është Elon Musk. Trump nuk lejon asnjë në skenë, skena është e tij.
E kuptoj. Për të ndalur edhe tek një tjetër pyetje e cila lidhet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jo me zgjedhjet, lidhet me zgjedhjet në vendin ton. Në datën 26 shtetor do të jetë kryeministri Edi Rama, i cili ka planifikuar të realizojë takime me diasporën shqiptare atje. Çfarë thuhet? Cilat informacione përcillen? Janë duke organizuar takimet, janë të interesuar shqiptarët atje për takuar kryeministrin Rama, po punohet për realizimin e këtyre takimeve? Rama ishte këtu dhe skifu, nuk patë takime shqiptarët. Thot takime diasporën, takimi është për mendimin tim me voturësit e PS-s. Kanë prenotuar një salë shumë luksoze të kushtueshme në Manhattan, salë e cila është salë dasmash, koncert me tavolina, rreth 500 vetë mund tjetë maksimumi, në një vënd që mendoj se jemi 100.000 vetë, nuk është në një gjë e madhe, naturisht që ato 300 petritat që ka pasur dikur partia e ti mund t'i ketë edhe këtu. Nuk është normale për mua që të vishë, të bësh fushat elektorale, pavarësisht të thotë për diasporën, do të hedhi në një nga ato batutat e ti që gjithë kush që kërkon të bëhet deputet mund të aplikoj. Sepse nuk i duket të normal një takimi tjil, i kryeministri shqiptar me diasporën atje. Me diasporën po, po takimi është me PS-n. Unë do t'ja kur të vidë, do t'ja tregoj me fotografi. Ja u dham, kur bëri takimin këtu, herën e parë, kur erdhi me OKB-n. Shqiptarët këtu janë të ingranuar në jetën amerikane, natyrisht që interesoren për atë dhejun, por nuk janë votues potencial për t'i vjel dhe për t'i mjelur Rama, apo krau tjetër. T'jemi realist, është një brez i ri që unë i konsideroj Amerikan, edhe pse në për shtëpi flasin Shqip që zhgënjen nga niveli politikës atje dhe një shqiptar amerikan ose shqiptar pa letra me rezidencë është këtu, duhet të ndihet i ofenduar që në Shqipëri kemi një sistem për që bëngjan me Orbanin apo me Erdoganin. Koha e Ramës ka ardhur që të hapë kraun. Rama i patin dison ka që në pushtet 197. Pa. Shqipëria i takon brezit të ri, jo vetëm se që janë të unë arkitekt, mjek, jurist, por dhe në politikë. Rama, ne kuptoj? Nuk ka se çfarë të bëj. Do të ndjej ftohtësi në amerikanëve, Amerikës Zyrtare, kur është i hapur nga një anë është mesorosin, thuajse si muaj mjaltit të pamaruar, dhe nga ana tjetër në biznes me vëndrin mediokër Kushner, duke i dhënë Sazanin thuajse për falas, por këtu ka nisur një hetim, dhe Rama i di që me FBI nuk i ka përfunduar. Dosja është e madhe, nuk është abi që kur të largohet do të jetë non grata, sepse ka shumë probleme me organet legjislatuese këtu, dhe amerikanët që e shoqërojnë, e shikojnë se këta konë Rama, kush konë Rama, cilët janë ata, dhe natyrisht, dosja rritet. E kuptoj. Por bërë një krahasim, për të thënë realisht që... Po, më jemi në fund me kohën, ju lutem shkurtimisht. Po, vizitat e Ramës nuk ngjasen me Berishës, të do thoja. Berisha pritej ndryshe. Masë ka kaluar shumë kohë, dhe Rama atë që them që e kam bushur, kandili t'i e shuar, këshu mund të da përfundoj. Unë ju falenderoj, zoti Papak, nështë si duke isha në këtë lidhje të drejt për drejt.